Do të ndjekim tani një deklaratë për media të kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha. Ndjekim. Ministrat, prokurorët, gjykatësit, kryepolicët, policët funksionojnë si një ansambël monstruoz krimi. Dua t'u informoj se kjo që keni ndëgjuar ju gjersot në dosjet metamorfoza përfaqëson thjesht majën e atij icebergu gjigant mbi të cilin noton shoqëria, shteti dhe vetë Shqipëria. Miqtë mi, të gjithë keni ndëgjuar për aferën Toyota Yaris. Keni ndëgjuar se këto ditë kjo dosje u dorëzua në gjykatë. Por duhet ta dini se kjo dosje është dorëzuar gjymtuar mbasi personazhi më kryesor në Toyota Yaris pas trafikantëve vjen ministri kriminal Tauland Balla. Tauland Balla është një vizitor i rregullt i hotelit Alfred Vladit në Sarandë. Tauland Balla është buroja politike dhe përfituesi kryesor politik i trafikut të narkoerove dhe drogës nga klani Toyota Yaris. Pasi u mbyll kjo çështje në mënyrën më korruptive nga organet e drejtësisë shqiptare, dosja u hapë për sëri. Dhe aty dalin, jo vetëm Zarka, por dhe 4 prokurorë të tjerë dhe gjykatës të implikuar një lloj, sa Zarka dhe më shumë se Zarka, në dosjen Toyota Yaris. Aty del Tauland Balla, njëri kryesor në këtë trafik. Mirë po, të dhënat për Tauland Ballën me bekimin e mercenarit Dumani i kanë përgjysmuar në dosje gjykatësja kriminale me 4 mbiemra Irena Gjoka e tjerë e tjerë. Duart e ti të zeza ndosja i ka futur, edhe prokurori Skapit Kondili, por as falsifikimet dhe manipulimet e Gjokës, as fshehjet e Kondilit, nuk lehtësojnë veprën kriminale të ministrit kriminal Tauland Balla. Tauland Balla është i regjistruar në komunikime të shpeshta intensive me bos kryesor të organizatave kriminale në Shqipëri dhe jashtë vendi. Një rast që implikon atë direkt tjetër është ndërhyrja e ti direkte për lirimin e personave që i vun eksplozivin lulkullës, më falni, Tauland Balla ka marrë në telefon antarin e KLP-s Vat Staka dhe i ka kërkuar të ndërhyjë në Shkodër për lirimin e kriminelve që i vun eksplozivin
lull kullës, lullzim kullës, dhe vat staka ka zbatu urdhën, dhe kriminalet janë lënë të lirë. Parat e klanit të rrezikshëm Toyota Yaris kanë patur si destinacion edhe pronarin e kullës pas sahatit me mbiemër Abdia. Ky ndërtues, i lidhur si mishi me thojnë me Erjon Velin, është nga pritësit e narkoerove të klanit, si pas regjistrimeve, të klanit Toyota Yaris, të cilat janë fshehur nga prokuria e krimit dhe gjykatësia kriminale. Shtoj këtu se njeri nga këta Abdit është i çmendur pas lojrave të fatit dhe rëndom thonë se ai ka ortakri me Olsi Çelën. Të dashur qytetarë dhe qytetare, këto janë vetëm disa vëna paraprake, të cilat i ekspozova jo për të shuar kuriozitetin, as për t'i përdorë për qëllime politike, por thjesht për t'u informuar se si ky shtet është i kapur këmbë kokë nga krimi dhe peni i tij. Krimi i Komisionit të Dëvërtetës është rruga e vetme për të bërë radiografinë në mënyrë që dumanër, gjoka, kriminel, prokuror kriminel, gjykatës kriminel, të mos mund t'i fshehin qytetarëve shqiptarë krimet e shëmtuara të deputetëve të tyre, ministrave të tyre, kryeministrit të tyre. Vetëm krimi i Komisionit të Vërtetës, që do t'jetë pjesë integrale e programit Partisë Demokratike, do mund të ndaj në mënyrë përfundimtare Shqipërinë nga bota e krimit shtetëror qeveritar të sotëm. Faleminderit. Ndoqim të deklarat për media të kreut të Partisë Demokratike, Sali Berisha, të ndërruar të leshkues, shkëputujem për një hapsir të shkurtër publicitare.